Shkollat e arsimit 9-vjeçar, të cilat ndodhen në periferi të qyteteve dhe kjo nuk ndodh vetëm në qarkun e Durrësit, vuajnë mungesën e infrastrukturës së nevojshme. Në Durrës për vite me radhë, nxënësit e shkollës 9-vjeçare Neim Baba Meto kanë zhvilluar procesin mësimor në kushte jo të përshtatshme. Por tani gjendja ka ndryshuar fal bashkëpunimit të organizatës jo qeveritare World Vision me komunitetin e prindërve dhe të mësuesve të kësaj shkolle, si edhe me bashkinë e Durrësit. Tashmë nxënësit kanë mundësinë të zhvillojnë mësim në banka dhe karrige të reja, ndërkohë që janë krijuar edhe kushtet e posaçme për nxënësit me aftësi të kufizuar. Në përshëndetjen e tij gjatë ceremonisë së organizuar sot, drejtori i shkollës, Xhevdet Hoxholli, u shpreh se të gjitha këto investime ishin të domosdoshme, pasi gjendja e shkollës po degradonte çdo ditë më shumë. Me qëllimin kryesor për të përmirësuar kushtet, ambientet, por dhe për të shërbyer më shumë nxënësve, komunitetit, kemi bashkëpunuar ngushtë me World Vision, një organizatë shoqatë që bashkëpunon me disa shkolla në Durrës, e cila na ka mbështetur në investime, po kështu dhe me një bashkëpunim të ngushtë me bordin e shkollës, kemi mundur që për këtë vit shkollor të realizojmë disa ambiente të përmirësuara, të kulturuara, në cilësi për të shërbyer sa më mirë. Tashmë më shumë se 300 nxënës të kësaj shkolle kanë kushte edhe më të mira, që do të shërbejnë edhe si nxitje për rezultate më të larta në procesin mësimor.